Zodia Ali Mehmeti, imuniteti i popullatës është garanci se nuk do të ketë fatalitete, sidomos në moshën e tretë, flasim sigurisht për Shqipërinë. Fatalitete për çfarë arsye? Për shkak të Covid. Atëherë, imuniteti kolektiv është një mas mbrojtëse kolektive, jo individuale. Pra gjithë ne mund të jemi të mbrojtur përveç personit X, i cili mund të avuaj këtë. Nuk është garancia asnjëherë dhe mjekësia nuk është shkencë saktë, pra është shkencë probabilitetesh e para. Por neve, unë ju përmenda pak më parë shifrat e SBA-s dhe në SBA, për shembull, keni vetëm, aktualisht ata raportojnë vetëm 18% popullatës që tjetë mbuluar plotësisht me vaksinë. E me gjitha të, kanë 50% ullje në shtrime spital, që do të thotë është imuniteti kolektiv, është imuniteti natyror kjo që po e mbanë, sepse gjithë ne kemi rënë kontakt me këto virus të pak të një herë për gjatë tyre viteve, e njëri krah, dhe krahu dytë është që fatmirësisht kjo JN1-shi, që është një nën variant, mbetet Omikron. Dhe kjo Omikroni ka zënë skenën tashmë, u bë mbi 2 vite, ka larguar ato variantet që ishin i mbaj mend mirë, ato deltat, ato alfat, variantin original, me problematik shumë më të lartë, pse, sepse kësajt fatmirësisht për ne i mungon një rrugë që quhet TMPR, SS2, po na i lini neve këto siglat, që shkurt ishte një rrugë virologjike që sulmonte më fort mushkrit, fatmirësisht i nën variantit kjo i mungon, dhe sjell një problematik shumë më të reduktuar. Për këto dy arsye, pra imunitet natyror kolektiv dhe nën variant më i qetë, jemi ne në këto situata. Por siguria e plot nuk do ndodh asnjëherë, mos harrojmë edhe një diçka, që neve shqetësohemi kur shifrat raportohen. Në fakt raportimi është thjesht evidentimi fakteve dhe bën shumë mirë që të ndodhë. Për shembull, nga gripi është krijuar një mendim në Shqipëri që nga gripi nuk ka humbje jete. Ndërkohë që humbjet e jetës nga gripi janë aty vit për vit, ka një numër të jo të vogël, të konsiderueshëm, thjesht që nuk raportohet publikisht, sepse është, ne gjërat duhet i themi ashtu siç janë, se kur nuk i themi, atëherë automatikisht dhe njerëzit mendojnë që kjo është një smundje pa problem, kurse kjo tjetra është një smundje me problem. Nuk shqetësohemi thjesht se janë pozitiv, apo thjesht se janë me temperaturë. Temperatura është reagimi trupit ndaj infeksionit, pra ja bën temperaturën më të lartë trupit, se nuk e duron dot virusi apo bakteri temperaturën më të lartë. E kemi formë mbrojtje. Ne shqetësohemi kur bëhen forma më të rënda, kur krijohen pneumonit, kur krijohet ajo nevoja për oksigjen suplementar, e me radhë, me radhë. Po po të shihni ju shifrat e gripit, për shembull në SBA, nga humbjet e jetës sezonin 22-23, pra vjet, SBA-ja raporton 21.000 humbje jete. SBA-ja ka një popullat 330 milion banor, pra tjetër nuk është e krahasueshme me tonën, po të bëni një rregull treshi, do t'ju dalin për Shqipërinë ndërmjet 170 dhe 180 humbje jete krahasim me popullatën tonë. Ndërkohë që tek ne kur raportohet 1 ose 2 duket shumë dhe njerëzit harrojnë problematikën sa është. Dhe ka qenë një situatë mesatare vjet për sa i përket gripit.